Pas 2 dekadash, procesi i njohur si jakmarrja për drejtësirë i hapet nga e para dhe do të gjykohet pranë apelit të krimeve të rënda në kryeqytet. Vendimi është dhënë këtë të mërkur nga Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë me kryesues gjyqtarin Andi Çeliku, i cili ka pranuar kërkesën e të pandehurve mes tyre Altina Rapit, Orik Eleart Shytit për rigjykim të dosjes së tyre, por cilët janë të pandehurit e dosjes së konsideruar hakmarrja për drejtësi. Referuar Gjykatës së Krimeve të Rënda ata janë Orik Shyti, Altina Rapi, Gentian Caka, Nikolin Novruzaj, Roland Shyti, Leart Shyti, Kreshnik Spahiu, Pasho Novruzaj, Gëzim Gjoni, Dritan Hate, ndaj të cilve prokuroria më 14 shtator 2004 kërkoi dënim nga gjykata. Ata akuzohen për krijim organizate kriminale, vrasje në rrethana cilësuese, grabitje, armbajtje, plagosje një sër krimesh të tjera mes tyre, edhe vrasjen e shoferit të ish prokurorit Theodor Isollaku. 4 vite nga kërkesa akuzës, më një korrik 2008, gjykata e krimeve të rënda do të mbyllte këtë proces me 3 dënime burg për jetë dhe disa dënime me mbi 20 vite burg, por të pandehurit nuk u pajtuan duke ju drejtuar apelit. Gjykata apelit nuk ndryshoi burgimet për jetë ndaj 3 të pandehurve dhe më 7 korrik 2009 bëri ndryshime vetëm në disa vite burg. Më pas kjo dosje përfundoi në gjykatën e lartë, e cila nuk pranoi rekursin dhe me një vendim të gjykatës kushtetuese çështja u rikthye sërish në gjykatën e lartë. Pas 7 viteve ky proces do të rikthehet sërish në apelin e krimeve të rënda, aty ku gjithçka do të nisë nga e para, por me një tjetër trup gjyqësore, u shpreh gjyqtari Andi Çeliku nga gjykata e lartë. Vetë të pandehurit nuk ishin të pranishëm në seancën ku vendosë rigjykimi i tyre, pasi disa kanë ndruar jetë, disa janë në burg dhe të konsideruat kryesorët e ashtu quajturës hakmarrja për drejtësi, Orik Eleart Shyti dhe Altina Rapi ndodhen jashtë Shqipërisë me statusin azilantëve.